Në brama të ndëruar shikues, është ky edicioni qendror i lajmeve në studion e televizionit Prizrenit. Për fillim, kryetitujt. Zëdhënësi i komunës Ymer Berisha e quan të papërgjeshme degën e LDK-s rreth dyshimeve të kurdisjes së tenderit për teleferikun. Katër nxënës prizrenaz do të ndjekin mësimet për një vit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tre të plagosur në tërneje të Suarekës i pasoj të shtënave të pak kontroluara në një dasëm. Zëdhënësi i komunës Prizrenit Ymer Berisha e ka quajtur të papërgjeshme degën e LDK-s për dyshimet në kurdisjen e tenderit të teleferikut. Fituesi i të cilit pritet të shpallet këtë javë, ka thënë ai. Fituesi i tenderit për ndërtimin e teleferikut për në Kalane Prizrenit pritet të shpallet këtë javë. Informacionin e ka bërë publik zëdhënësi i komunës Ymer Berisha. Nga informacionot që i kam nga zyra e prokurimit, besojmë që operatori ekonomik fitues do të del këtë javë. Komisioni që e bën për zgjedhjen do të bëj publik kush është fituesi i tenderit dhe do të mbajmë të informuar opinionin për fituesin e tenderit, pastaj do të vazhdohet me realizim të projektit, tha Berisha. Leadershipi i komunës Prizrenit ka marrë vendim bazuar në kërkesat e qytetarëve të partive politike OJQ-ve për të ndërtuar teleferikun në Kalane Prizrenit dhe për t'i japë mundësi qytetarëve që të vizitojnë edhe interlandin ose pyet vegetacionin e prapashpinës së qytetit Prizrenit. Kështu që nga informacionet që kam marrë nga drejtoria gjithsesi nga zyra e prokurimit, ne besojmë që operatori ekonomik do të del në këtë javë. Komisioni që ka bërë për zgjedhjen dhe do të mbajmë të informuar gjithë qytetarinë e Prizrenit, edhe të politike, edhe të shoqërisë civile, kush është fituesi i tenderit, pastaj do të vazhdohet me realizim projekti sigurisht. I pyetur për dyshimin e shprehur të LDK-s për kurdisjen e tenderit, zëdhënësi Berisha tha se LDK nuk duhet t'ja lejoj vetës të dalë me deklarat politike për një politik të caktuar publike. Teleferiku ve të gjitha projektet që realizohen nga komuna kanë veç një rrugtim, atë ligjor. Nuk ka rrugtim politik ose diskrecion të vullnetit të individit apo leadershipit, prandaj LDK e ka të gabuar këtë informim, tha Berisha. Këtë rast, LDK nuk do duhesht të t'ja lejoj vetës që të del me komunikata politike për një politik të caktuar publike. Teleferiku dhe gjitha projekte që i realizën komuna kanë veç një rrugtim. Rrugtimi është ligjor, nuk ka rrugtim politik ose diskrecion të vullnetit të individit ose të leadershipit. Ndaj e ka të gabuar këtë informim, ajo duhet jetë serioze, ta merë ligjin e prokurimit, ta konsultoj zyrën e prokurimit, komuna është e hapur edhe për LDK-n, komuna është edhe e LDK-s, ndaj ti merë së pari informacionet e detajuara, merituare ligjore dhe pastaj të bëj politika publike dhe nuk është e nërshme që të bëj deklarata fiktive. Dega LDK-s përmes një komunikate për medje të bërë publike para sa ditësh, përveç tjerash është potencuar se nga tri firmat ofertuese të cilat kanë konkuruar në këtë tender, i kanë dhënë këto tri oferta. Ofertuesi i parë vlera 2.411.000, ofertuesi i dytë vlera 3.296.000 dhe ofertuesi i tretë vlera 3.465.000. Tenderin si pas të gjitha zhvillimeve, dyshojmë se do të fitoj kompania me ofertën mbi 1 milion euro më të shtrejt, si pas informacioneve tona me ndërhyrjen direkte të krereve të PDK-s, është thënë në këtë komunikat. Katër nxënës të shkollave të mesme të Prizrenit do t'i ndjekim për një vit mësimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Komuna e Prizrenit ka marrë vendim për mbulimin e shpenzimeve të udhëtimeve të tyre. Era Aliaj, pas përfundimit të vitit të parë në gjimnazien Gjon Buzuku të Prizrenit, ka kaluar testin së bashku me tre bashk moshatar të tjerë Prizrenas për të vijuar mësimet në vitin e dytë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mesin e 150 aplikantëve nga mbar vende. Ajo ndjehet shumë e lumtur për këtë, pasi që si pasaj mund të përfitoj një eksperiencë të mirë që ajo të vijoj suksesshëm shkollimin e mëtejmë. Është një shumë e mirë sepse na është ofru mundësia me pas një eksperiencë ndryshe, me ndjekë mësimet edhe atje, pse jo është një mundësi shumë e mirë.
dhe të me shqetësu. Si e ndirë kur të është komunikuar për të parën herë se ke fituar drejtën në shkoshe? Jo më gëzu shumë se prej 150 aplikuzve aty që kemi qenë, kam pas fatin me qenë mesin e 20 prej atyre dhe shumë mirë më di. Ajo beson fuqishëm se shkuarja në SBA për mësime ofron mundësi për studime në universitete prestigjioze të botës, të cilat punojnë me standarde të avancuara. Era më të i thotë se testi pranues që është mbajtur në Suarek nuk ka qenë as pak i lehtë në gjuhën angleze nga mbikëqyrës amerikan dhe është dashur përgatitje maksimale për të arritur objektivin që kisha para vetes, shprehet e lumtur ajo. Besoj që ka me na ndihmu në të ardhmen, me na qelë shumë dyr, me pas ma let me dëpërtu në për bot, atje me studiu jashtë. Po, ke pasur kontakte me këta tre përfituesit tjerë, qëfar thonë? Po, edhe ata një të njëa me ndojnë se është një mundësi shumë mirë neve që na u ka dhonë këto, jo gjithë kujti i petë. A jeni nështruar ndo një testi? Po, jemi nështrui një testi në gjuhën angleze. Pasi që kemi kalu testin, kemi marrë pjesë në intervjist me dy Amerikanë. Dhe ma tutje, kushe ka kalu intervjistën e ka fitu drejten me shku në Amerikë. Ka qenë i fështirë? Po, pak po. E për nxënësit Prizrenas që kanë fituar të drejtën e ndjekjes së mësimeve në shkollat amerikane, komuna e Prizrenit do të mbuloj shpenzimet e tyre të udhimit, se cilit me nga 1300 euro, ka bërë të ditur drejtori komunal i arsimit, Zadin Shemsidini. Po, 4 nxënës nga komuna e Prizrenit kanë përfitue që të shkojnë të vazhdojnë shkollimin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ata kam paraqit kërkes që së paku shpenzimet e udhëtimit, do më thonë bileta me aeroplan, shkuar edhe këthim, të, që t'ju paguat, se për nërështë gjitha shpenzimet tjera janë i bartë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra ndaj ne në mledhen e bordit vendosëm që këtyre nxënësve, 4 nxënësve, t'ju paguajmë shpenzimet me aeroplan, do më thonë, gjithse të shpenzime për 4 nxënës janë 5200 euro, nga 1300 euro për se cilin nxënës. Përveç era Alijajt, të drejtën e ndjekjes së mësimeve në SBA-n nga Prizreni, e kanë fituar edhe nxënësit Gent Qelaj, Gent Agashi dhe një tjetër nxënëse, emrin e së cilës nuk kemi mundur ta sigurojmë. Ndryshe çdo vit nga Kosova drejt SBA-ve shkojnë nga 20 nxënës, të cilët paraprakisht i nënshtrohen një testi të përzgjedhur për ata. Plagosën 3 femra në një ahenk familjar në tërnje të Suharekës nga përdorimi pa kontroluar i armëve të ndryshme. Mbrëm rreth orës 22:38 minuta në një dasëm në fshatin Tërnien nga të shtënat e pakontrolluara nga dy armë të zjarrit, njëra Kalashnikov dhe tjetra pistolet, tri femra kanë marrë plag. Viktimat janë dërguar në emergjencën e Spitalit Rajonal në Prizren për trajtim mjekësor dhe pas dhënjes së ndihmës, njëra nga viktimat është përcjell në QKUK në Prishtinë. Pas pranimit të informatës për rastin, policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka kryer hetime. Janë kryer bastisje në 4 shtëpi, meq rast janë gjetur ve sekuestruar një Kalashnikov i prodhimit Jugoslav, një pistolet e kolfirat, 10 fishek të kalibrit 9 mm, një fishek i revolverit, një gëzhoj e kalibrit 9 mm, 6 gëzhoja të kalibrit 7.62 mm, një karikator i pistoletës. Gjatë hetimeve janë arrestuar dy meshkuj në cilësi të personave të dyshuar, për të cilët dyshohen se kanë konsumuar elementet të disa veprave penale. Të dyshuarit janë intervistuar në pranit të avokatëve mbrojtës dhe më pas është konsultuar prokurori i shtetit, i cili ka urdhëruar që të dyshuarit të dalën në masën e arrestit policor. Drejtoria rajonale e policisë në Prizren bën apel që të mos përdoren armët e zjarrit në asnjë mënyrë, e posaçërisht në dasma dhe ahengje familjare, sepse ekziston rreziku permanent për lëndime trupore dhe humbje të jetave të njerëzve, thuhet në komunikatën dërguar medieve nga zëdhënësi i policisë rajonale në Prizren, Hazir Berisha.
Ose bë ejtë, ejtën ka mbajtur punëtorin e radhës me drejtuesit e komunave të regionit të Prizrenit me temën ndërlidhje pushtetit lokal dhe medjave në rajonin e Prizrenit. Në punëtorin e radhës kanë marrë pjesë drejtues të drejtorive të administratës dhe ata të zyrave për informim nga komunat e rajonit të Prizrenit, por edhe zyrtar të tjerë. Afërdita Zeqiri Sylaj, zyrtare e lartë për komunikim me publikun dhe trajtimin e kërkesave për qasje në dokumente publike pranë zyrës së kryeministrit, tha se Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka nxjerrë një rregullore e cila parashet promovimin dhe avancimin e transparencës së administratës komunale. Për informim të qytetarve dhe grupeve tjera të interesit dhe shpresojmë që një gjë e tillë të respektohet, theksoi ajo. Qëllimi i këtij udhëzimi është promovimi dhe avancimi i transparencës së organeve komunale dhe administratës komunale në informimin e qytetarëve dhe grupeve tjera të interesit, ku si synim kryesor mbetet transparenca organeve ekzekutive, legislative si dhe administrative, duke rritur kështu pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimarrje si dhe lehtësimin e qasjes së publikut në dokumentet zyrtare. Drejtori i administratës në komunën e Prizrenit, Ilir Baldidaj, tha se dikasteri që e drejton ai dhe zyra komunale për informim kanë një bashkëpunim të shkëlqyer për këtë çështje, duke vlerësuar një gjë të tillë edhe me mediet dhe shoqërinë civile në shërbim të transparencës së kërkuar për informim të qytetarëve. Interesim të komunikohen me zyrë për informim të marrëdhënieve publike është pa kreditim, pa përshështë dhe të cilin dhe kohë, dhe cilin dhe kohë, dhe në kemë zërënës e vetë omonës, bërë më të mirë edhe nivellë të Kosovës, sepse vërtet është në detyrë dhe asë njëherë, asë një telarë që bërë vëmën me asë një medium, qofë në palë, apo qofë në që ka nuk i kemi pasë, apo ndonje në formën që dikuj të avan dhe dikuj dio, sepse vërtet media të janë në interes të pushtetit dhe të qytetarëve, sepse media duhet të jetë një opozitë e pushtetit, sepse po të mos ishin media dhe shoqëria civile, pse që ne pushtetarët ndoshta do të ishim shumë më keq se sa sot që jemi. Ndërkat shefi zyrës për informim në komunën e Suarekës, Reshat Reshitaj, shprehu shqetësimet e ti për mungesën e kapaciteteve të mjaftueshme të kësaj zyreje për të kryer të gjitha obligimet e kërkuara. Në të kemi informu të së fundi kolegjumin e zyreve të informimit në nivel shqetëror të zotë në kohë të asociacionit komunëve të Kosovës edhe kërkesa e parë ka qenë në mëndonë kompletimi i stafit, shumë kemi problem. Për dalim prej Kuvenit Kosovës që e tha ma herët që 10 punonës të angazhon këtë punë, e tha shumë në jam të i vetëm, dhe Suareka e ka 90.000 banorë, 28.000 i ka jo rezident, 56 në shkasë për vëgjatë dhe 2.000 i ka rezident. E dhe na kemi 10 drejtori, e dhe na kemi kryesuse në Kuvenit, dhe na kemi kryetarë në komunës, në kryetarë në komunës, në qita ta të më përtjarë. Për dhe njësa parlamenti e tha që njësa anë së mujnë është e morë, edhe në majmë shumë shpesh, por të ashtë fati rrës që një person dhe mi informur gjitha këto, edhe me pas një majtë dhe media. Kurse kryesuesi bordit të këshillit të medjeve të shkruarat të Kosovës Imer Mushkullaj, tha se për kundër mungesës së kapaciteteve në zyrët informuese, zhvillimi i madh i teknologjisë mundëson zhvillimet të kërkuara për transparentë, por edhe informim të shpejt e të duhur për qytetarë. U përmend mungesa kapaciteteve, po unë personalisht nuk jam i prirur shumë që të, si më thonë, të kufizohem vetëm mungesë kapacitete për më kryjë diçka. Sot teknologjia ka përparu, sot bota një mënyrën e funksionimit multitask, një person që kryjnë shumë detyra, kështu që është gogja loks në ditë sotit me pretendu që do të kemi zyrtar, qoftë komunal, qoftë në media, zyrtar për komunikim në komuna, që thjesht njëni të ka luksin me shunë informat, një IT ose një përgjet sa tje me vendosas informat në vetëfaqe, një tret me publikun Facebook e kështu më radhë. Pra, bota, kur po thëmë bota, nuk po flasë për konceptin, kuptimin se gjitha vend të botës, po bota komunikimit këtë rast, e një metodologjin shumë të avancuar, ku një person i kryen gjitha këto detyra pa problem.
Pra po thëm situatat kur ka munges stati, ma dje është dhe ma është produktive në kuptimin e publikimit të asaj që ti dëshirën t'ja afrosh publikut. Synimi i kësaj punëtorie të organizuar nga OSB-i ka të bëj me promovimin dhe mirë kuptimin më të thellë, si dhe komunikimin më efektiv ndërmjet medjeve dhe institucioneve të pushtetit lokal. Të tjera zhvillime që karakterizuan ditën e sotme, ju ftoj të ndiqni në blokun e vazhdim. Partit politike tashmë kanë marrë ftesa nga presidenti i vendit Hashim Thaçi për një takim konsultativ për mbajtjen e seancës së parë konstituive për legjislacionin e 6 në kuvendin e Republikës së Kosovës. Gjithsesi, edhe rreth 24 orë nga pranimi i ftesave, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Vetvendosje ende nuk ka dalë me një vendim zyrtar për pjesëmarrjen apo jo të tyre në këtë takim. Haziri gjatë një prononcimi për Telegrafin nuk ka treguar qëndrimin e LDK-s rreth kësaj çështje. LDK-ja gjatë ditës do dalë me një qëndrim zyrtar rreth kësaj çështje, ka qenë përgjigja e vetme e Hazirit. E zëdhënësi Vetvendosjes Shkodran Hoti në një prononcim për Telegrafin ka treguar se Vetvendosje ende nuk kanë marrë ndonjë vendim rreth kësaj çështje. Edhe ai ka thënë se gjatë orëve në vazhdim pritet një vendim zyrtar i Vetvendosjes. Ka përfunduar takimi i koalicionit LA. Kryetarja KR-s Bejgjet Pasolli ka thënë se kjo parti mbetet besnike bashkimit me LDK-n, Alternativën dhe të tjerat. Ai ka thënë po ashtu se nuk ka asgjë të vërtetë që dikush nga AKR-ja do ta votojë Ramush Haradinaj nga koalicioni PAN për kryeministar. Nga ana e tij, Abdullah Hoti i LDK-s ka lutur që të mos spekulohet për ndarjen e mundshme të koalicionit LAA. Për pos kësaj, a i tha se koalicioni PAN është duke u munduar kot sepse nuk ka numrat për të krijuar qeverin. Andaj si pas Hotit, ata presin që LDK dhe Vetvendosja të bëjnë qeverin pas dështimit të Haradinajt. Ministri Serb i mbrojtjes Aleksandar Vulin në takimin me generalin Amerikan në NATO theksoi ndër të tjera se KFOR-i është vetmja forcë ushtarake në Kosovë. Veç tjerash, ministri i mbrojtjes së Serbisë Aleksandar Vulin në takimin me generalin e NATO-s Kurtis Kaparoti deklaroi se përcaktimi strategjik i tij është ta mbajë statusin e forcave neutrale, transmeton RTK raportimin e medjeve të Beogradit. Ndërkohë që në anën tjetër, theksoi ministri Vulin, kemi dëshirë të kemi bashkëpunim me të gjithë aktorët relevant në ruajtjen e paqes e të sigurisë në botë, njoftojnë mediat serbe. Prandaj lidhur me këtë, Serbia është e interesuar të ketë bashkëpunim me NATO-n në kuadër të partneritetit për paqe, theksoi ministri serb. Të nderuar shikues, është koha tani për parashikimin e motit. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, krush e vogël. Gjatë ditës sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretruar mot kryesisht i kthjellët. Në zonën veririndore të vendit, temperaturat minimale kanë qenë 16 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë arritur deri në 32 gradë. Ndërkaq, në zonën jug perëndimore, temperaturat minimale kanë qenë 16 gradë, ndërsa ato më të larta kanë arritur deri në 31 gradë Celsius. Edhe për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot të ngjashëm. Ne vim juftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër.
Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e vogël. Ndërto, për sot e mot. Zëdhënësi i komunës Ymer Berisha e quan të papërgjeshme degën e LDK-s rreth dyshimeve të kurdisjes së tenderit për teleferikun. Katër nxënës prizrenas do të ndjekin mësimet për një vit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tre të plagosur në tërneje të Suarekës si pasojë të shtënave të pakontrolluara në një dasëm. Të ndëruar shikues, ishte gjithçka e përgatitur edhe për sonte. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.